këtu lon jacuzzi. Ba, të lutem. Okej. Okej. Sorry, sorry. Do këtë apo? Veç këtë. A drejte pak Të lutem, Alba. O, Alba. Okej. Okej. Good. Alba, mos abuzo me mirësinë edhe me mirësjelljen time, të lutem. Jam shumë e edukuar, të lutem mos më nxirr nga vetja. Të lutem. Hajde tash se një pao ishte te veshi, Hygert. Është hera e dytë, Alba! Edhe një herë tretë do ketë. Edhe aq. I ke bo llogaritë mirë. I ke bo llogaritë mirë. Ej. Se e teproj unë pastaj. Po mirë bra. Po boll, Alba, boll, tani se nuk jam shumë e rritur për t'u marrë me kalamaj. Nuk je shumë e rritur për t'u marrë me kalamaj. Jam shumë e rritur për t'u marrë me kalamaj. Më kanë lënë nervat për t'u marrë me kalamaj. E, boll tani, boll, boll, të lutem. Ajo veç normale nuk ashtë për Zotin. Kurgjo s'ka normale. I tash sa u la kjo, i shkoj aty tuti, flokët i ka jo me ala me ve me shkum, ju pikë në krye kësaj. Kanë do gjana që s'kuptoj. A je tuti e ke për Po, dhe rri, ej, shkoj aty në të qesh. Ha më i hygi. Bro, what the fuck are you doing? E ka marrë Po pra, jo, me qëllim e bën. Pra, bro, s'është okej. Lumja ti durim që ke. Grazie, se kam mundur. Pa, jo, po, seriozisht kjo ta prish ditën. Si bën të gjeste edhe mëseni e ndjen edhe veten keq me ju kap. Se sa i duket gjë okej. Ti no, bro, po s'janë gjana mu ba këto. Si jo me shkuj tash te Toni sa ala, unë i kam ala flokt me ve, me i tut edhe m'ja pik flokt edhe Toni qa ke? Bro. E, la pinotin ma heret. Me uj, kam lagë gjithkon. Po, i falë, më thash, s'posh. Ja, a e ka në ujë? Pa dhe kjo me ujë ka, po, a me shka? A, e shehi, bro? Ka dalë, para se mu gjujt edhe. Qëre, ku zmo, mirë, gjujt, a mëro menimi po jepe? Po, pra, po menimin jepe, unë të thash ki ka la flokët, i ka tele, gjithë shka, labinoti sa pa të hitë dushi, këtë la flokët, do veç ja laga gjupin. Do më thonë, ka veç e lakt. Okej. A ka gjë tjetër? I futë fëgë i ferë, prit se s'dja ka vend.